Edicioni i parë i kësaj jave dhe edicioni i parë që kur është shpallë gjendja emergjente e shëndetit publik në Kosovë dhe do tjetë një emision i cili ma shumë e ka trajtën e një eksperimenti edhe vizual edhe përmbajtësor, duke dashur edhe ti përmbajmi rekomandimeve të cilat i kanë dhënë autoritetet e qeveris dhe autoritetet shtetërore në përgjithsi sa i përket reduktimi të levizjeve jashtë shtëpiz, levizjeve të panevojshme, por edhe duke dashur të përqoj mesajet e qarta, qoftë për seriozitetin e situatës, qoftë për disa për e aktualiteteve që kanë të bëjnë me situatën shoqërore dhe psikike në Kosovë në përgjithsi, pra jo domos doshmërisht me aktualitetin shëndetësor, sonte do të realizojmë një emision ku vetëm unë do të jem në studio dhe me mysafirët do të komunikojmë në përmjet një lidhje e nga distanza, pra do të realizojmë thirje me Skype me mysafirë dhe një kosisht, pra do të prezentoj ata ja ku janë në conference call me mua, do të jenë Albatros Rejaj, shkrimtar, Dashamir Bërzulli, psikolog dhe Sibel Halimi, sociologe, nëse po më dëgjoni të treve, përshëndetje, mirë se erdhët në Klik. Po besoj që vizualisht jemi mirë, nëse ndërko do të vendosim edhe audio lidhjen, po ashtu live do të lidhemi edhe me Këshillin e Sigurisë Kosovës, që është duke mbajtë një mbledhje dhe pritet që medjave pas përfundimit të mbledhjes t'ju adresohet edhe presidenti i vendit Hashim Thaçi. Distanca sociale ka qenë diçka që është përmendur shumë dhe është apeluar nga të gjithë pikrisht edhe duke u bazuar në këtë titull e emisionit është distanca sociale dhe distanca fizike, për shkak se në distancë fizike, por në afërsi virtuale, do të tentojmë ta realizojmë emisionin me tre mysafirët cilët i prezentova pak më parë dhe në momentin që jemi të gatshëm të fillojmë me biset këtë edhe do të bëjmë veç kërkoj një konfirmim nga regjia ose nga mysafirët nëse po më dëgjoni, jemi live në Skype. Përshëndetje të treve. Ajo që e komë është që audio në tyre po e marë në studio, por të tentojmë ta vendosim në të dy drejtimet audio, ndërko paralajmërova, thash. Apo më dëgjoni, mirë mbrëma, përshëndetje. Përshëndetje, po ju flasë nga studio, a jemi duke u dëgjuar. Atëherë, apo më rrinë audio sinjali, vidëm po e shë që e kemi. Albatros, Dashamir, Sibel, ju do të tentojmë ta rivendosim thirin konferencë në Skype. Thash, emisioni do tjetë një eksperiment edhe përmbajtësor, edhe vizual është diçka që bëjmë për herë të parë, është diçka të cilin kemi insistuar që ta realizojmë live në mënyrë që përveç përmbajtjes dhe përveç asaj që presim që ta thonë mysafirët në formë të inputit, eventualisht edhe në formë të mesajëve bazuar në ekspertizën të cilin e kanë për temën të cilin do të trajtojmë, do të shkojmë pak për tej, do të tentojmë që të tregojmë që mes distanca edhe sociale edhe fizike në rastet këtila është domosdoshme, po flasim për diçka që është duke ndodhë në Evropë, po flasim për një pandemi të shpallur nga organizata botërore e shëndetësisë, nëse ndërkohë kam live-in edhe me audio është mirë, ta marë konfirmimin dhe po flasim për një situatë që tashmë edhe në Kosovë është një rrezik prezent. Deri më tani kemi 19 raste të konfirmuara, 19 njerëz të konfirmuar të infektuar me koronavirus, atë që po quhet smundja COVID-19 dhe ajo që COVID-19 që pra është shifër, coronavirus disease, edhe vitin 19, kur është shfaqur, ajo që po ashtu e edhim është që dy rastet e fundit e sotme, pra janë të komunës Gjakovës, janë të këthyër nga Düsseldorfi, dhe ajo që edhim
Deri më tani është që masat e ndërmarra nga qeveria janë respektuar nga një pjesë e madhe e qytetarëve dhe ka nevojë që edhe më shumë të qartësohen, ka nevojë që disa prej brengave të cilat qytetarët janë duke i shpreh, edhe të cilat janë mbase legjitime, edhe atë kryesisht në rrjetet sociale po ashtu të adresohen, kurse të gjitha informatat të cilat kanë të bëjnë me detaje shëndetësore, pra me pjesën e parandalimit të infektimit janë duke bërë punë të mirë edhe organizatat të cilat e kanë këtë punë, mision, pra Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike, Ministria e Shëndetësisë në përgjithësi dhe mjekët të cilët janë duke komunikuar në përmjet medjave, kolegët gazetar janë vazhdimisht duke raportuar qoftë për rastet e reja, qoftë për detajet e rasteve ekzistuese dhe duke tentuar që t'ju informojnë drejt, por në këtë pjesë përgjithësi kanë edhe vetë e qytetarët keni edhe vetë ju shikues të ndëruar për shkak se duhet të përzgjedhni burimet nga të cilat informoheni, sepse në këtë rast ignoranca ose lajmet e rrejshme janë gati po aq të rrezikshme, sa edhe vetë virusi dhe përhapja atyre mund të jetë po aq e rrezikshme, sa edhe infektimet. Nëse konferenca ose conference call me Skype nuk është duke realizu, kërkojnë nga regjia që të bëjmë diçka për eksperimenteve ose të tentojmë të realizojmë lidhje veç e veç. Nëse po më dëgjoni, është mirë ta marrë një konfirmim. Po pa tjetër, po dëgjojmë po. Atëherë jemi live. Albatros, po e nisë me ty, thash distanca sociale dhe distanca fizike, e di që je me loj fjallësh, je maj miri prej neve, cila është ma e rëndësishme edhe ma dramatike. Po, unë mendoj që duhet t'i inkorporojmë të dyja. Do të thotë, ne shqiptarët kemi pasur distancë në vitet e fundit, sipaku pjesa urbane, distancë sociale me njëri tjetrin shumë. Do të thonë, njerëzit e të bënë të sinqertë. Ndërkohë, në vitet e fundit jemi sjellë që jemi shumë busy, jemi shumë ngarkuar, nuk kemi kohë për gjëra e të ngjashme. Ndërsa tani që u vendosën këto masat, për një moment u kujtuam për të gjitha dhe që pas kemi nevojë që të takohemi atë shumë me ca njerëz. Unë mendoj që distanca fizike, ekspertët e përdorin fjalën distancë sociale, që është si term pak më i butë, por distanca fizike është padyshim është zgjidhja, duan distanca fizike dhe unë kam dëshirë ta përdor shembullin e japonezëve. Japonezët janë një popull ndër popullet e paktë në botë që distancën fizike kanë pjesë të kulturës së tyre të përgjithshme. Ata dhe kur takohen me njëri tjetrin, mbajnë një distancë të caktuar, duan është minimumi 1 metër, në mos më tepër, minimumi është 1 metër dhe ta përulen përballë njëri tjetrit. Kështu që ne do duhet, që nëse dëshirojmë që të dalim për kësaj sfidate, do duhet që të bëhemi pak japonezë. Që kjo pjesë, pse po e them këtë, distanca fizike duhet bëhet pjesë e kulturës tonë, e rutinës tonë të përkohshme tani, por një rutinë e domosdoshme. Unë kur dalë në rrugë e shoh që kjo nuk respektohet. Nuk respektohet sidomos në supermarkete, nuk respektohet në farmaci, nuk respektohet kur sot deli kam dalë për të blerë diçka dhe pash njerëzin ato lodra që i ka vendosë komuna për fëmijë, doon janë fëmijë e prindër e gjyshër bashkë aty. Do të thuj se kjo botë, kjo gjithë kjo gjëja që po ndodh për rreth botës, në gjithë botën nuk është një ëndër, doon thuj se është një spekulim medial, një konspiracion, unë nuk di si me shpjegu ndryshe atë sjellje. Po definitivisht distanca fizike duhet bëhet pjesë e rutinës tonë, sepse kjo rutinë duhet, prapo e them, kultura është shumë e rëndësishme, sepse dalë në rrugë dhe shoh njerëz që akoma pështyjnë rrugë. Pështyjnë rrugë, do të thuj se nuk shet televizor fare, thuj se nuk ka Facebook fare, thuj se nuk ka kontakt me njerëz. Pështyjnë rrugë, thuj se gjëja më normale e mundshme. Kur tërkohen mjek dalin televizor dhe thonë që dikush pështyjnë rrugë, mund të jetë infektuar, unë e shkel me kputca të dhe pastaj e çoj smundjen në shtëpi. Ka fillim. Po, e qartë, poenta, Sibel, kur ta prezentova idejën e emisionit e poshtë që të duke interesant fillimisht dhe e dyta këtë distancën fizike e vendosëm, si qka ke vrejt të Kosovarët duke mbajt distancën sociale këtë në ditëve? Me thanë drejtën, ideja më duke interesantë në fillim, sepse kur pasha më në të mendova që
kam shpëtuar prej emrit tënd. Kështu që thash Larti pas ka një ide që prapë na bëj bashk. Edhe ishte një frikë kështu e lloj të vet. Realisht un trajtimin e distancës sociale do ta shija prej një perspektive tjetër, sepse kjo lidhet në fakt edhe me kontekstin ton shoqëror dhe kulturor. Mënyra se si ne i qasemi tjetrit, mënyra se si përshëndetemi, ndoshta kjo është një prej premisave qendrore se si ne realisht krijojmë kontaktet mes njëri tjetrit. Dhe natyrisht analizuar kështu në një gjendje të zakonshme, ne jemi një shoqëri ku përqafuhemi, ku shtrëngojmë dorën njëri tjetrit dhe prandaj që në mënyrë që tani të në një gjendje të jashtëzakonshme të krijohet një distancë, sigurisht që do duhet të bëhet një fushatë e gjerë, vetëdijsuese në dekonstruktimin e kulturës tonë, do të thonë kontekstit tonë kulturor, duke ja përshtatur kushteve të reja të jashtëzakonshme në të cilat ndodhemi. Distanca fizike në kuptimin simbolik këtë kohëve të fundit po thuaj se është krijuar dhe është zavendësuar me një komunikim virtual. A është kjo e vërtet, do më thanë po, sepse ne miqtan në kohë të fundit më shumë i kemi kontaktuar, i kemi parë jetën e tyre, kemi parë mënyrën se si ata jetojnë, do më thanë për njetë fotografi për postimin të tyre në Facebook edhe në rjetët e tjera sociale. Do më thanë, shoqëria së fundmi ka lënguar, do më thanë edhe në kërdenë e komunikimit të një komunikimit virtual në shumë se sa asaj fizik, edhe për kundër që Kosova është një vend me një hapsirë jo kushtetësa të madhe, thjesht hapsirë të përfituar, edhe pse jemi të izoluar, ne kemi pasur mundësinë të ofrohemi më shumë, por ja që ndoshta në këto kushtet të jashtëzakonshme do të jetë një moment reflektimi për mënyrën se si në fakt kemi jetuar dhe se si do të jetojmë në të ardhmen. Prandaj, të qëndruarit në shtëpi nuk është një ambient e izolimit fizik, sepse fundja nëse nuk është asgjë tjetër, është një reflektiv, një mënyrë, një moment ku ne duhet të mendojmë për mënyrën se si kemi jetuar. Po mendoj që edhe në kontekstin e distancës fizike, edhe në që se e trajtojmë në një dimension të lirisë, atëre fundja të gjitha lirit jam fituar jo duke qëndruar jashtë, po thjesht ajo liria e mbrenshme është fituar duke qëndruar mbrenda. Realisht duke njohur veten edhe tjetrin. Edhe a jemi në stad, profesor, kur kemi mbrit të themi ra ky virus e u pam, apo gjërat kanë shkuar për te shakas edhe duhet parë seriosisht edhe këtë që pëndot? Nuk ka diskutim, gjërat kanë shkuar për te shakas ka një kohë tashmë të gjatë, sepse nëse ka shkuar për një kohë, ka shkuar për te shakas për badje me vdekje dhe me dëmë të mëdha njerëzore dhe të tjera për vendet të cilat kanë sistemin organizuar shëndetësore, kanë një vëdije më të lartë shëndetësore, kanë një organizim më të mirë në kuptimin shtetëror, kanë burime më të shumta, po ashtu kanë dhe histori me pandemi të tilla edhe me epidemi të ngjashme, atëherë do thotë që për ne tash ka kohë që ka trokitur, domethënë ka rënë këmbana e asaj që do të ishte një kujdes individual, familjar, grupor, komunitar dhe shtetëror, pse jo dhe rajonal në raport me këtë çështje. Mendoj që në këtë pikpamje jemi paksa dënuar, edhe sot e kësaj dite bie dakord një mas me Albatrosi që nuk i kemi kushtuar rëndësinë dur dhe kemi menduar që ne jemi një lloj, kemi një lloj imuniteti ndaj këtyre viruseve, edhe ne vetë na kap për arsye të ndryshme, në fakt na kap edhe jemi pjesë të botës së madhe, botës e lirë, pavarësisht me specifikat e veta, kemi kontakte, kemi njerëz të cilët jetojnë në Europë, madje udhëtorin edhe në Kinë, madje jo edhe maq, pavarësisht se kësa radhe besoj që ka ardhur nga Kina, po ka ardhur nga vendet evropiane, njerëzit që udhëtojnë atje, dhe do thotë që neve duhet të marrim masat që marrin të tjerët. Italia, siç e shohim, ka paguar një çmim shumë të madh nga shkujdesja,
njerëzit kanë janë mësuar me një jetë sociale shumë të zhvilluar edhe nuk kanë marrë masa. Unë i kanë lexuar me vëmendje diskutimet që kanë qenë në Itali përpara edhe një muaji madje, edhe madje edhe për ndalimin e futbollit apo aktivitete sportive. Dhe tani shohin që në përgjithësi po shikohet që edhe organizatat sportive, edhe ato kulturore kanë bërë një gabim shumë të madh që si kanë ndaluar aktivitetet më herët dhe shohin që edhe midis sportistëve dhe të tjerëve ka figura të cilët janë dëmtuar. Mendoj që megjithatë në Kosovë tashmë në disa raste ka një frikë të tillë, ajo që mendoj që neve duhet të bëjmë në këtë moment pa dash ta ndërpres emisionin, ta ndërmisionin vetëm me këtë gjë, po pas si fillim pastaj diskutojmë gjëra tjera. Mendoj që ne duhet të jemi të durueshëm që të mbajmë disiplinën e durr gjatë gjithë kësaj kohe. Disiplina nuk kërkohet që të mbahet vetëm një ditë apo dy ditë, kërkon që të mbahet një kohë më të gjatë dhe domethënë ne sikur që tregojmë her pas here shenja lodhjeje me një lloj izolimi, me një lloj distance sociale edhe çdo element të tjera dhe mendojmë që nëse kemi ne kemi ditur 2-3 ditë në shtëpi, i kemi zbatuar rregullat e dhëna nga mjekët dhe Ministria e Shëndetësisë dhe Shteti i Kosovës, atëherë neve i kemi kryer detyrën tonë. Jo, kjo nuk është vërtet. Na sigurisht ne duhet të durojmë dhe ajo është shumë e rëndësishme. Po tentoj të ndërprej këtu për shkak se pyetja e radhës është nga komunikimi që e kom pas me profesionistë të shëndetit mendor në shaka, po më thonë koha jonë tek do vjen. Në kuptimin që pasit kaloj pandemia edhe pasit të rehabilitohet, të rehabilitohen njerëzit edhe të kthehen në jetë normale shoqërore, tek atëherë do të ndjen pasojat edhe do të ketë nevojë për psikolog. Pyetja që du të bëj është sa është përvojë traumatike krejt kjo mbyllje edhe apo e teprojmë apo po e nënvlerësojmë sipas jush? Unë mendoj që ratë parë nuk kemi shumë vetëdijshëm për ato gjitha ato procese emocionale, fizike, psikologjike që ndodhin te ne. Nga herë madje kjo dalja në sheshe në mënyrë të shkujdesur siç e shpjegoi Albatrosi, mund të jetë edhe një arsye që ne nga që bëjmë atë që quhet freeze. Domethënë neve le të themi ngrim ndjenjat tona e kështu me radhë dhe në kuptimin e shojmë rrafshit. Edhe themi që nuk ka kujtë, s'do ndodh. Për shkak se në disa procese të brendshme që ndodhin janë të kombinuara. Për shembull, tashmë ekzistojnë shumë frikra në raport me koronavirusin. E para, mbi të gjitha, është fakti që unë do sëmurem, unë do kemë pasojë fizike, madje edhe unë do vdes. Kjo është frikë reale, sepse për të zënë për ditë dhe për shef për ditë, do të thënë në çdo moment, je bombarduar me lajme të tilla. E dyta je, do të thënë se unë jam i smur, atëherë do të infektoj njerëzit të mi të afërt. Nga ana tjetër, nëse unë jam i smur, do të infektoj të tjerët. Dhe në këtë rast do të bëhem, do të thënë në kuptimin social do të psoj një lloj stigme, sepse do të thënë pa imagjinoni një 77 vjeçar si rasti i parë që ishte në Kosovë, që vjen nga Italia, takon njerëz, vjen që të qetësohet këtu, të largohet nga stresi atje. Edhe mi se është i fituar vetë, po i fiton të tjerët. Ajo është një gjë nuk është shumë e lehtë, po kupton, sepse bësh qendrën e vëmendjes për një gjë shumë të keqe. Pastaj ke frikë sepse a do ja dalësh dot ekonomikisht në situatë ku gjithë janë të friksuar, kanë panik dhe fillojnë blenë më të madhe, harxojnë dyqanet, do të thënë harxojnë rezerva që janë, atë harxojnë financat e veta dhe veprojnë në mënyrë irracionale për sa i përket faktit që udhëhiqen nga frika, por irracionale sepse blejnë ndoshta edhe më tepër se sa i duhet, ndoshta edhe për 2 javë, edhe 1 muaj. Ëh, duke mos menduar në kuptimin social edhe komunitar të çështjes, pastaj ke frika të tjera që kanë lidhje me për shembull me simptoma, për shembull dikush që ka grip zakonshëm sezonal, e ngatron me COVID-19. Pra, ke një kombinim frikash, të cilët asnjëri nga ne nuk është imun. Ndonjëra nga frikat e tilla për cilët fola mund të ngjajnë, po të gjitha këto në një moment caktuar mund të jenë si mendime, si pritime apo si emocione tek gjithë njerëzit. Duke qenë frika të tilla, sigurisht që ne harxojmë shumë energji. Duke harxuar shumë energji, është mundur që nuk mendojmë në mënyrë racionale, edhe mund marrim ndërmarrje veprime të cilat nuk janë raport me gjendjen aktuale. Edhe duke mos pasur qetësinë e duhur, duke mos pasur mendimin duhur sistematik edhe elemente të tjera, mund të na bëjë që të jemi tërësisht racionale veprimet tona dhe themi që virusi s'ta kap neve, s'ka ardhje vetëm disa njerëz atje. E kështu këtu për ti nuk është ose diku tjetër s'është, e kështu me radhë. Por edhe një frikë është e madhe, që siç vjen të them edhe këtë, se kjo është e rëndësishme. Duke jetuar në një ambient si joni, i cili është një shtet i cili është duke ka probleme të veta, dhe karakterizon
edhe të marrëdhënie midis individit dhe edhe institucioneve karakterizohen nga mosbesimi, ka mundësi që ne nuk u besojmë institucioneve shëndetësore dhe vendosemi që nëse Italia, siç thash edhe më herët në kontekst tjetër, nëse Italia apo vende të tjera si Gjermania, kështu më Amerika, kështu më radhë kanë probleme dhe vdekshmëri të lartë, atëherë çfarë do ndodhi me ne nëse bien? Edhe ajo është një frikë e cila pastaj është e papërballueshme në një moment sa tonë. Dhe sigurisht që ju mund të ju duket i çuditshme se si është mundur që personi me gjithë këtë frikë ose personat apo komunitete të tëra, grupe të tëra, të veprojnë pastaj në mënyrë trashërisht racionale duke i pasur frikë. Po, sepse është e pamundur pastaj të mendohet në mënyrë të kthjellët. Edhe në mënyrë apo në tjetër, kjo është një gjë që çon në pasojë pasatri për pariparushme. Unë mendoj që për momentin e kemi problem me resurset e shëndetit mental të ta provojmë gjithë këtë situatë. Madje edhe tek edhe te njerëzit tan në komunitet, sepse secili është i fokusuar për vete, edhe sigurisht që këtë e shton më tutje edhe fakti që për COVID-19 dihet pak gjithë ne kemi filluar të lexojmë tani, edhe nuk ka qenë i njohur. Kështu që nuk është asnjë gjë që ke pasur tani më herë, ke pasur përvojat më herësh më shumë radhë. Është gjë e re, edhe secili nga ne informohet tani. Dhe duke qenë se informohet tani edhe profesionistët të shëndetit mental realisht ka një lloj vetizolimi edhe një lloj droje për të shtruar profesionin në mënyrë të natyrshme kjo gjë, edhe sigurisht që ndoshta nuk gjendet dije në part frontit për të ofruar ndihmë nga pikërisht shëndetit mental dhe emocional të popullatës. Pikërisht me këtë ide edhe dua ta vazhdoj Albatrosun të nënshkruva si shkrimtar, po e di që e prej njerëzve më të informuar për këtë temë, qoftë për arsye personale, qoftë për ato që e prej njerëzve që në këtë shërë shquar që lexon. Çështja është, nëse po flasim për disiplinë edhe për burimet e informimit edhe për përmbajtje, i përmendet disa prej shkeljeve drastike që i ke vrejtë në rrugë në raport me atë që qeveria po rekomandon, por po them, nga ajo që ki edhe në komunikim me Shqipëri edhe me atë që mund të lexohet në media, si po qëndrojnë kosovarët në krahas asaj që po rekomandohet dhe krahas pandemisë që e ka fshi botën? Unë dua ta përdor një gjuhë shumë të thjeshtë edhe nuk dua t'i komplikoj gjërat. Këtu flitet me të madhe jo paniku, jo mos bëjmë panik, jo njerëzit kanë panik. Sjellja konkrete e njerëzve, ato që i sheti në sheshe, ato që i shenë në parët gërmis, të shkugza në Gjakov, të badov, liceni i badovësit në gjashme, nuk është në përputhje me idejën e se ka një panik të përgjithshme. Dhe më të gjëra nuk shkojnë bashkë. Unë ajo që ka shoh është një shkujdesje e madhe. Sa që e kam përshtypjen që nëse e publikon një informacion që flet për seriozitetin e situatës apo diçka, njerëzit thonë po mos se kjo po përhap panik, jo ande jo këtë. Thysja o prish të rezinë njerëzve. Unë kam përshtypjen që kosovarët janë të dëshirojnë, kanë kriju një, në basë se profesori mundet me folë më mirë, po thysja dëshirojnë me kriju një dimenzion paralel ku ky COVID nuk ekziston, ose COVID-19 do sillet kudo për rreth neve, po këtu neve do të na kursej. Në në thuj se po të shkojnë me jetu me një botë paralele. Në Shqipëri kjo nuk është rasti, sepse Shqipëria e ka Italinë afër, edhe e flasin gjuhën italiane, pastaj i kanë edhe dikur edhe 600.000 shqiptarë të Shqipërisë që jetojnë në Itali. Informacioni për Italisë të Shqipëri është real time, të thotë ata e shojnë, sikur ne që e shojmë këtu njëri tjetëri. Dhe në Shqipëri ka një vetëdijsim të madhë, sidomos të moshat e mesme dhe të moshat e vogla, të reja, për rrezikun real që e paraqet, do më thënë COVID-19. Unë këtu në Kosovë nuk e shoh këtë shkallë të ndërgjegjësimit të njerëzit. Edhe këto 10 ditë janë kritike. Nëse këto 10 ditë nuk ngritet zëri, nëse nuk jemi edhe pak të ashpër, qoftë institucionalisht, qoftë edhe duke i, domethënë është ai ndonjëherë dhe duhet me i zmadhu gjanat, mendoj, nëse këto 10 ditë nuk veprojmë ne, domethënë pas një kohe, pastaj të gjithë do ndërgjegjësohemi, kam frikë, të gjithë do ndërgjegjësohemi, sepse do shohim raste të këqija përreth edhe është reaksion krejtësisht njerëzor, por sot ne luftojmë për njëri tjetrin, dhe si luftojmë për njëri tjetrin, duke u përpjekur me ndërgjegjësuar njëri tjetrin, edhe kur njerëzve ajo nuk ju pëlqen. Sepse realiteti që e shohim në rrugë nuk përputhet me idenë që në Kosovë ka panik. Jo, nuk mund të ketë panik nëse njerëzit dalin bashkë, thuj se është 1 maj. Nëse mblidhen gjyshe, prindër, fëmijë në park, të ato lodra që i ka bo komuna,
Pra për përsërit, nëse dalin njerëz rrugë dhe pështyjnë rrugë, nëse shtyjnë në përmarkete, nëse kur shkon në farmaci, barnatore, edhe i thuhet dikujt, lutem mos futemi të gjithë bashkë, po ta mojmë në distancë, shikojnë në thysi, ja u ke shonë anën, shojnë me i natë. Don, këtu ka një problem, don, dikush këtu po gënjen, ose po gënjen bota, ose po gënjejmë ne, ose thjesht po aktrojmë. Don, duhet me tregu çfarë problemi ke. Nëse jena tu aktru kolektivisht, atëherë ta themi këtë gjë. Por COVID-19 është një realitet konkret. Bota nuk është që rëdit këtë skoti. Unë duhet të ndoj me juve disa dhona që i morra pe i Tiranës pak para se të futem në emision. Don, në Shqipëri, klinika infektive pothuajse është mbush kapaciteti i klinikës infektive. Don, atë profesori e din, po mendohet që të aktivizohet sanatoriumi si spital alternativ. Çka na tregon kjo? Don, nëse mbushën spitalet, atëherë fillon problemi i vërtet. Përderisa ka mjek që i trajtojnë këta njerëz, atëherë ne jemi në një menaxhim të situatës, por kur mbushën spitalet, atëherë lind problemi i vërtet. Kapacitetet tona janë simbolike, edhe ky është një fakt thyesi po mohohet, nëse ja thu këtë njerëzve ta marrin i natë. Okej. Po më mirë është me na marr dhe ta marrin i natë, më mirë le ta marrin i natë, po le ta kuptojnë realitetin. Do njerëzit duhet me vendos ose kjo po ndodh ose nuk po ndodh. Nëse ky realitet është duke ndodh, duhet sillemi si kolektivitet në përputhje me shtatin. Nëse shohim diken duke pshtyn rrugë, është duhet t'ia tërheqim vërejtjen, duhet ta thirrim policin, duhet veprojmë, sepse sa pshtysh në rrugë o krim. E qartë. O krim. Dhe duhet na mi thonë këto gjëra. Sot në Tiranë ka ndodhur një situatë absurde, një grua ka dalë në balkon dhe ka filluar mi shoh njerëzit në rrugë, pse ata po vazhdojnë jetën si kanë ndodhur normal. Kjo është reagim qytetar, ëh, që në situatë zakonshme njerëzit mund të thonë pse po gërthet pi balkonit. Po në këtë situatë sotshme nëse e përmend 6 herë rastin e ati që ka pështu në rrugë brenda 15 minutave, e kom të qartë se sa seriosisht e ke marë edhe nuk heziton me ilustru ato. Sibel, nëse po vlasim për atë që quhet reagim shoqëror, edhe... Syma e dikuj, sot e vret një tjetër. Takor. Kaq do të me kuptu njerë, pështyma është plumb, pështyma në rrugë është bombë. Ti e herë bombën, midis njerëzve që ka... me ble buk, edhe i merë në qafë. E qartë. Sibel, thash, nëse tentojmë të ndojmë atës që është reagim institucional, ndërku t'ja u kujtojmë shikuzve që në momentin që do t'kemi prononcime nga Këshilli i Sigurisë Kosovës, do t'inkuadrohemi live atje, po them reagimi institucional, mbledhjet e qeverisë, komunikimi që e kanë me media, masat që po ndërmerë Ministria Shëndetësisë dhe Qeverisë, dhe atë që quajmë reagim shoqëror. A i shë këto dy gjëra në këtë rast si të ndara? Fillimisht para se me trajtu çështjen se si përfaqësuesit e shtetit ju drejtuan qytetarëve qoftë në ndërtim, në ngritjen e vetdijes së qytetarëve, qoftë në dhënien e informacioneve, do doja ta trajtoj çështjen që megjithatë mënyra si ne reaguam, si jemi shqiptarë, sepse imunitet tjetër, neve nuk na ka COVID-19, tregon qarta se së është një lloj mekanizmi të mbrojtjes. Domethënë ne gjatë gjithë kohës, sikurse luftojmë të keqen, duke thënë që neve nuk na zë ajo. Dhe fatkeqësia më e madhe është që edhe mediat nuk kanë arritur që të na sjellin informacione të shumta të vendeve tjera, sidomos të Italisë, për mënyrën se si është përhap COVID-19. Ndërkaq, në anën tjetër, një situatë interesante që ka ndodhur në Kosovë, sidomos në dhënjën e informatave të para të personave të cilët janë infektuar me këtë virus, ka qenë, domethënë, që edhe stigmatizues, domethënë, janë dhënë identiteti i personave, janë treguar qartë asnjë për cilët persona po flasim në vendet e caktuara, që nuk është etike dhe faktikisht është shkelje të drejtave të njeriut. Ndërkaq, sa i përket mënyrës së qasjes së qeverisë ka shi krejt kësaj çështjes, mendoj se ka qenë pak i vonuar. Për shkak se duke ditur faktin që kemi pasur rastin e Italisë, kemi pasur rastin e Kinës edhe vendeve tjera, dhe ne do duaj që shumë më herët të marrim masat për mënyrën e parandalimit të këtë COVID-it, për shkak se ka shumë qytetarë të cilët janë futur
për Italisë në Kosovë, ndërkaq nuk janë faktikisht diagnostifikuar dhe nuk janë faktikisht edhe marrë me gjendjen e tyre. Prandaj informatat gjithsesi i kemi, domethënë sa i përket territorit të Kosovës, kemi një përballje sistematike edhe të kryeministrit të Kosovës dhe të ministrit të shëndetësisë, domethënë në media, po ato janë kryesisht thirrje të cilat jo domosdoshmërisht i japin siguri qytetarëve për gjendjen të cilën ata po gjenden faktikisht. Nëse sigurinë nuk e marrin prej institucioneve, foli profesori më herët Cibel për shkallën e besimit që e kanë kosovarët ndaj institucioneve, në momentin që opsionet e vetme i ke të jesh me njerëzit e tu, me njerëzit e familjes, prej kur kjo ka filluar të bëhet problem, ose apo të duket që është diçka të cilës mund të përmbahemi në kuptimin e disiplinës që e kemi tregu deri më tani? Realisht, dalja e qytetarëve në parqe ka qenë si rezultati thirrjes edhe të institucioneve për të shfrytzuar parqet. Prandaj, kjo tregon qartazi edhe për një seriozitet të dhënjes të informatit dhe të thirrjes, edhe të rekomandimeve të cilat japim përfaqësuesit e institucione. Për shkak se nëse japim informatën që qytetarët mund të dalin në parqe, atëherë qytetarët nuk mundemi t'i akuzojmë se kanë dalë në parqe, sepse ne duhet dim nivelin e vedijes të cilët e ka shoqëria kosovare përgjithësi ka shëndetit, dhe prandaj përfaqësuesit e institucioneve duhet ta kenë jashtëzakonisht vëmendjen e shtuar për mënyrën se si flasin dhe kujt i drejtohen. Andaj, qeveria së shpejti duhet të ndërtojë një fushat duke i drejtuar kategorive të ndryshme shoqërore. Do të thonë, nuk mjafton që të dalim në televizion dhe të japim rekomandime që të rrim në shtëpi, por duhet që të gjejmë një mënyrë tjetër të komunikimit me gratë, me vajzat, me burrat dhe djemë. Do më thonë, duhet tjetë një perspektiv tjetër e mënyrës së ndërtimit të fushatave. Së paku kështu të duhet termin parasysh apo si model edhe të fushatave të cilat ndërtohen nga organizatet e shoqërisë civile. Në të kundërtën, po ashtu qeveria dhe institucionet duhet që të jenë më të hapur karshi thirrjes së organizatave të cilat janë marrë që me vitet të tana për mënyrën se si ju drejtohen qytetarëve edhe kategorive të ndryshme për rritjen e vedisë për një çështje të caktuar. Profesor, po flasim për një vikend të cilin e kalon në shtëpi edhe nuk ka futboll live. Si menaxhohet në aspektin psikik kjo punë? Si menaxhohet nga vikendi psikik, po ka mënyra të ndryshme se si. Në radhë para, bendoj që ata që në shtëpi, në dinamikat familjare, janë më komunikativ, mund të luajnë një rol të rëndësishëm në këtë drejtim, mund të hapin tema të reja të komunikimit, mund të ketë leximi, është një gjë shumë e mirë për të bërë, shikimi i filmave mund të bësh një gjë po ashtu shumë e mirë për të bërë, dhe po ashtu gatimi është një gjë interesante për të bërë, dhe ose ndarja punëve caktuar brenda familjes për të krijuar një dinamik caktuar, dhe kjo besoj që e mban një familje edhe më gjatë sesa një fundjavë, edhe pa futboll. Sigurisht që ka edhe ndeshje të cilat janë në YouTube, të cilat janë të kaluara, nëse ka me dhe fëmijët më mësohen në ato ndeshjet kaluara për të treguar historinë e futbollit apo ndeshjeve tjera, mund të dëgjohet muzikë dhe mund të prehen pak shijet muzikore. Pra ka mënyra të ndryshme se si mund të kalohet koha, jo vetëm një fundjavë, por do të thënë dy javë, tre javë, sepse situata kërkon një gjë të tillë. Unë po shumë ndeshja të flas diçka të raport me ato që folën për shërtitjet më herët. Sigurisht që qeveria ka kërkuar që mund të shfrytëzohen paqet aty ku s'ka shumë njerëz e kështu me radhë, po ka kërkuar në situata të caktuara,
kërkuar me distanca të caktuar midis njerëzve. Gjë që e keni parë që edhe në Shqipëri nuk është realizuar kjo gjë, prandaj janë ndaluar në përgjithësi shëtitjet. Kjo do thotë domethënë që flasim për një vedi shumë të ulët. Ju keni parë edhe deklarata publike të njerëzve të cilët janë shkolluar, të cilët domethënë i drejtohen, flasin për sëmundjen edhe për epidemin edhe për pandeminë, edhe thonë ta shpëtoj Zoti. Gjë që kjo s'ka lidhje me fare me hynoren. Kjo do thotë që në përgjithësi popullata jon ka një kulturë shëndetësore e cila duhet rritur në të ardhmen, sepse domethënë pandemitë të tilla mund të ndodhin edhe pa ardhur nga Kina, mund ndodhin edhe brenda nesh për arsye të ndryshme. Kështu që domethënë siguria e shëndetit, domethënë kultura shëndetësore, domethënë individuale, grupore, familjare, kështu me radhë, është absolutisht shumë e rëndësishme në një shtet i cili do të prosperojë dhe do të integrohet në Bashkimin Evropian. Është shumë e rëndësishme që njerëzit të mendojnë me kokën e tyre në raport me këtë gjë dhe, domethënë, në raport me shëndetin të jenë të vetë disiplinuar. Është një gjë e cila jo vetëm në kohë pandemie, po edhe në kohë zakonshme nuk blihet me para, sepse shteti harxhon shumë më tepër para në trajtimin e sëmundjeve të ndryshme sesa në parandalimin e tyre. Prandaj për ne është shumë e rëndësishme që të bëhet një profilaktikë dhe një edukim shëndetësor që në femirin e hershme e tutje, domethënë të popullatës, në mënyrë që të parandalohen problemet ndryshme dhe ku secili të marrë pjesën e vet përgjegjësisë për këto gjëra. Sigurisht që një nga çështjet themelore në këtë lloj rasti pandemish e kemi pak të Shqipëri, po është edhe në Kosovë, është edhe më Shqipëri është kjo, meqense masat janë më drastike, është fjala kur qeveria merr vendime dhe popullata reagon në mënyrë emocionale. Kjo një gjë është gjë e pranueshme, po ashtu një reagim i caktuar ndaj mjekëve dhe ndaj infermierëve, ku pritet shpëtim për tyre meqense janë profesionit dhe po kjo nuk është e mundur çdo herë për shkak të frikave që vetë mjekët i kanë apo vetë faktit që janë të rrezikuar sepse janë në vijën e parë të frontit. Pra gjithë këto çështje e komplikojnë edhe më tepër situatën. Dhe sigurisht që mendoj që kohët e fundit ka një reagim pozitiv nga qeveria për raportin e vetësisë e popullatës, po edhe masa besoj edhe më drastike kërkohen, por edhe përfshirja dhe aktorëve të tjerë që këto lloj fushatash janë dakord në Siberi në këtë drejtim, të jenë më efikase, të jenë më masive, të jenë më të vazhdueshme, sepse domethënë studimet tregojnë që frika është e moderuar nga moment kur i tregohen mënyra se si të menaxhohet. Përgjithëse, nëse nuk ka mënyra si të menaxhohet, frika riprodhon frik dhe pastaj kalon në panikë dhe në gjëra të tjera, të cilat pastaj kanë edhe impakt të tjerë. Për shembull, kemi mosbesim ndaj institucioneve, jo vetëm në kuptimin siç e thash më herët, por në kuptimin e bankave dhe ushqimeve dhe kështu me radhë, edhe nëse i zbrasim gjitha bankat dhe aparat, nëse i zbrasim gjitha dyqanet duke blerë gjëra që s'na duan, kështu me radhë, atëherë do të kemi ka mundësi që të themi në modele shumë automatike evolutive të frikës dhe të sigurisht që të dëmtojmë jetën e përbashkët komunitare, dhe kjo është sigurisht gjëja më e fundit që na vjen në këtë moment. Okay. Albatros, kosovarët edhe ashtu përshtypja përgjithshme është që jemi gjithë ditën në telefon edhe në Facebook. Edhe është gati paftyrësi të thuhet që po na mungon kontakti njerëzor. Me qëllim po përdori terma më të ashpër, thjesht që ta prekim edhe këtë, ta adresojmë edhe këtë çështje në kësaj distance sociale për cilën po bëhet atë shumë zhurmë edhe disa videove të cilat janë bërë virale, por nuk i përqojnë domosdoshmërisht mesazhet e duhura. A duket që edhe ashtu ajo që quhet afërsi sociale pati humb gjatë kohë? Po, unë mendoj se këtu kjo është prej një lloji hipokrizie të madhe në shoqërinë tonë, por unë të shkroj me një gjë më e thonë, që njerëzit duhet të kisha përkuvizu gjithë ndryshe, dhe të marrë shembuj popuj tjerë. Populli Amerikan është një popull shumë i komplikuar në mënyrën se si e menaxhon vetën dhe si e menaxhon jetën. Nëse shtëpia bardhë del edhe në mënyrë të thjeshtë, qartë, pastër, brutale, e thotë, Amerikanët duhet të pranojnë faktin që mënyra jonë e jetuarit do të ndryshojë rëndësisht. Pikë. Që të thotë, nuk vazhdojmë më si përpara.
Thon, këtë ja u tha edhe kryeministri Boris Johnson, madje ai ishte edhe më brutal, tha njerëzit do vdesin, do i humbin më të dashurit. Kancelaria Merkel ishte po ashtu e ashpër. Thot, ca gjona un jam i asaj që të ne thuajse po tregojmë papjekonin tonë dhe kjo është ndoshta mbase normale sepse si shtet për herë të parë po ballafaqohemi me situata të tilla, s'po dim edhe si më qasë si shoqëri këtë problem. Unë mendoj që duhet ta marrim modelin e shteteve të avancuara që njerëzit ja thojnë gjonat troç. Po jetojmë, jemi zgjuar në një film. Ky është një realitet që kemi pa vetëm në filma, duhet ta pranojmë. Rendi i ri i jetës tonë është jetojmë prej shtëpie. Duhet me pranu këto. Ne sot duhet jetojmë prej shtëpie, jo vetëm të punojmë prej shtëpie, por duhet jetojmë prej shtëpie. Të gjitha, domthonë, kjo është një realitet që ne duhet t'ja themi njerëzve dhe duhet ta pranojmë dhe nuk guxojmë ta sillemi, thuajse mund të vazhdojmë gjën si përpara. Tash, nuk jemi vetëm ne kështu, edhe slovenët kanë këto reagime. Madje në Sloveni ishte një diskutim shumë i ashpër në lidhje me këtë çështje se duhet të kalojmë në masa ekstreme që disiplinojmë njerëzit. Në Serbi po shihet që reagimi është pak a shumë i ngjashëm, por këto janë shoqëri që megjithatë kanë mekanizma të konsoliduar institucional që me implementu ca gjona edhe me zor. Kështu që në këtë rast në shoqërinë tonë nuk duhet, dikush duhet me dalë prej këtyre barëve të institucioneve dhe me thonë vërtetën që situata është shumë e keqe edhe që tash ne duhet të marrim masa në përputhje me situatën dhe njerëzit nuk kanë asnjë bindje tjetër për posë më bindë. Nuk kemi ne luksin tash të merremi me lirinë time me dalë, me lirinë time me shku me pi kafe, me lirinë time me paca njerëz, bla bla, në anë se tash po shpikim gjana që realisht ne nuk i kemi kushtuar atë shumë rëndësi. Unë kam pa profesorin kafe të koko një tre herë për i distancës ja kemi bo njëni tjetrit me dorë, a, si jemi edhe afru që tavolina, profesor, është e vërtet këtë mabë. Edhe tash mos ta aktrojmë tash këtu. Mënyra jone të jetuarit ka ndryshuar. Edhe tash ky është detaj që e bën diferencën për jetës dhe për vdekjes, ndoshta jo për individin, por ka më bë diferencën për dikën që unë e du, për dikën që profesori e don, për dikën që është shumë i dashur për Siberin. Tash t'japim edhe disa statistika. Në Spanjë 46% e pacientëve të konfirmuar me COVID-19 kanë kërkuar hospitalizim. 46% në Spanjë, këto janë zonat e fundit që i kanë dalë, i kejnë në CNN në shë aty. 46% është shumë, edhe për dëmonë, për në qëfar të sistemi shëndetësor është shumë. Ta shtë imaginojmë nëse diska t'ilë ndodhë të ne. Nënë, përshkak sepse ju ka te Kalbatrosit, Sivelit apo Dashamirit, unë nuk du me heqë dorë për mënyrës të me tjeturis, unë kam nevoj me dalë në shesh. Sa gjona absurde, unë qëllim shumë po përdori shembuj thjesht, të janë gjona absurde. Unë sepse unë kam nevoj me dalë në shesh, unë kam nevoj me pi një kafe, unë kam nevoj me pi një birë dikun, ose kam nevoj me taku me dosta. Donë se tash po harroj që para 20 viteve ne kena kalu me një situatë të ngjashme. Sibeli ka jetu këtu e din. Kena kalu me një situatë të ngjashme ne, domthonë ku na kanë mohu gjonat më elementare, nuk u shem bota e te kalu me në rindërtum të gjithën për fillimit. Tash ne po sillemi thuj se kur ku gjonat keqë s'ka kalu një jetën tonë, dhe kjo është keqëja më e madhe. Më po përpisi me përdor nocione, terma, mënyrë sa ma thjesht të shprehurit, sepse është një gjatë që duhet me thonë, fati ynë është i fenomeni COVID-19, sot është fenomen rural në Kosovë. Kosova është unike në botë. COVID-19 është fenomen urban. Njerët ndodhë, epidemi ndodhë në qytete, pas taj përhapen në përfshatra. Fshatrat janë të fundit që kapen, që preken. Të ne, epidemia karë në fshatra, që i ndimon autoritetet me izolu, se janë lokalitetet me dvogla. Qa të bëjmë ne kur vjen qytet? Qa të bëjmë ne me këtë kulturën, këtë kështu që shkojmë falë shprej e bythën bythën për marketa, pështymë në rrugë, i bëjmë qita ato. To sa në du të mi thonë, nëse nuk ja themi njëni tjetrit, atëherë do i themi kur të shkojmë për kryeshnosh, po është një detaj që du të mi thonë njerëzit. Që viktimat që po vdesim për COVID-19, familjet nuk po i varrosin. Familjet nuk po i varrosin, se ka protokoll shtetëror mi varros kufomat, e që janë që dalin prej epidemive, ka protokoll shtetënor aty, nuk ka api më mledhë familja dhe me e qunë vareza. Tash imagino një të moshuar, i cili ka kalu gjithë jetën, a njeri ka të drejt me pas një varrim dinjitos,
le të vdes për kushteve normale, për mënyrës si kanë vdekë gjithë bashkëpunëtorët tjerë, jo tash ai të vdes për shkak të pakujdesisë dikujt tjetër, dhe të mos ketë mundësi me varros dikush, siç po ndodh në Itali, siç po ndodh në Iran, siç po ndodh në vende tjera. Do siç ka ndodhur në Kinë. Këto janë realitete kur zgjohesh me një njerëz që duhet me lexu, ti nuk kena nevojë me shpikujin e nxehtë. Na thuaj se kemi nevojë me shpikujin e nxehtë për fillimit. Evropa dështoi me pa që ka ndodhur në Kinë, sepse ishte larg, mendonin se është një far konspiracioni, Kina ashtu kështu izolu, nuk jep ke kur far informacioni. Italia është shumë transparente, nëse nuk marrim sim për Italisë, për kujt drejt që do të marrim sim ne? A do marrim sim për njëni tjetrit, ku i shkojmë kryeshtosh njëni tjetrit për vizitë? Atër është vonë edhe vedot... Unë e ngritë zonin për babën temë, se kam humë mamin, e ngritë zonin për gjyshat e shokve të mi, e ngritë zonin për atat më shumë që i shonë në ashensor, në shkonë, në rrugë. Ne sot luftojmë tjetrin. Legitime kjo. Doj për njëni tjetërin, ty atë tërhek vrejti njëni tjetëri, s'kemi armë tjetër në dorëne. Legjitime kjo, Albatros, edhe videot vendosat mos i transmitoj, po ka videot e cilat janë bërë virale nga pamjet të arkivoljeve, po flasë, për të cilat pikrisht shteti për kujdeset, si të them, edhe në Italia, edhe në Iran, dhe thashë, si pamje janë të rënda, por janë virale në base për arsye, se është një prej indikatorve se sa serioze dhe sa e keqë është situata në këto dy vende, po sa qërështë rjedhja nga e videove nga Kina është ma problematike. Nëse jemi edhe ma tutje live. Sibel, Albatrosi pare se përmendi luftën edhe kohën kur kemi qenë të izoluar për arsye krejt tjera si shoqëri, por kjo që kemi tani kushtimisht thënë, është një armik të cilin nuk e shohim. Jemi në luft kundër një mikroorganizmi edhe jo kundër një ushtri ose policia ose do formacioneve të armatosura armiqësore. A e bon kjo, a është kjo arsyja pse nuk jemi kaq vigjilent apo ka arsyje tjera për ta shpjegu? Realisht, na ka dy dekada që kemi dalë nga një luftë dhe ne mbrenda këtyre dy dekadave do të thuajse jemi në katarsis, në spastrim shpirtëror. Thjesht jemi duke shijuar lirinë në të gjitha dimensionet. Prandaj është e vështirë neve na ka gjetur të papërgatitur për një vetkontroll të një situatë apo të një realiteti të ri. Prandaj është shumë e vështirë për ta përballuar sepse ne kemi qenë në një periudhë tani të deliriumit, thjesht të përjetimit në thellësi të kësaj lirie të kolektive dhe individuale. Prandaj edhe vështirë që të bëhet një krahasim i tillë, domethënë për shkak se në anën tjetër kemi për shkakun që kjo në luft nuk është teritoriale, nuk në përket vetëm neve, po thjesht është një gjithë përfshirje, ka përfshi tër globin. Pra ndaj që jo vetëm ne, po ne duke mande mënyra e zhvillimit të teknologjisë, mënyra se si ne po e marim informatën, po ashtu, është lehtësuese, po them në thojza, përshkak se po e shohim se psikologjikisht e dim që kur nuk jemi vetëm ne, të balafaquar me një situatë të tillë dhe është i tërë globi, atëherë edhe përjetimi është pak më i lehtë. Domethënë nuk jemi ne, po janë edhe të tjerët. Kështu që gjithsesi, spaku që ne edhe në kohrat e kaluara kemi pasur mundësi të kontaktojmë të afërmit tanë. Domethënë kemi shku farefisin, familja shqiptare ka qenë familje e gjerë, kemi komunikuar, kemi qëndruar së bashku, kemi lëviz madje së bashku. Po tani është një realitet i ri, tani familja është bërthamë. Domethënë Covidi po ndikon edhe në krijimin e familjeve bërthamë, thjesht familje të ngushta, domethënë nuk ka më dajallar, nuk ka më gjallar, thjesht ne duhet të qëndrojmë në shtëpi tona. Mirë po, në anën tjetër, ajo çfarë është e rëndësishme që shtëpia nuk është një shtëpi me pullas, kështu që ne i kryem vetëm funksionet e ushqimit edhe të dashurisë mbrenda antarëve të familjes. Tani, ky virus ka ndikuar thjesht edhe në rikonceptimin e shtëpisë. Thjesht familja është një institucion social me anë të së cilës ne thjesht edhe mund të ndërtojmë dinamika të reja, ku prindi nuk e ka vetëm rolin e prindit, po thjesht e ka rolin e një udhëheci, e ka një rolin e një faktikisht një tutori, edhe
thjesht në këtë kohë ku marrëdhëniet familjare pothuajse kanë marrë një kuptim tjetër, tani ne i rikthehemi me krejt frikën e mundshme, sepse nuk po dim çfarë të bëjmë. Dhe prandaj është e rëndësishme që në këtë situatë, për shkak se ne ende nuk po dim derisa do të zgjas, ka informacione që në momentin kur del vera, virusi do të shkatërrohet. Kjo është një informacë që po e marrim. Në anën tjetër, ne fëmijët kanë mbetë, domethënë, pa mbikëqyrje institucionale, thjesht pa shkollë. Dhe prandaj kjo qeveri, këto institucione po sfidohen në mënyrë sistematike, fatkesisht që ju ka ra me u marrë me këtë çështje që nuk është vetëm çështje shëndetësore, po është edhe çështje që institucionet duhet të merren edhe me çështjen e shëndetit mendor të qytetarëve. Prandaj unë nuk po pajtona paksa me perspektivën e Albatrosit, ashtu që kur flitet për këtë realitet të diskutohet për vdekjen, po ne, do më thonë, si njerës të cilë të ndërtojmë opinionin publik, ne duhet që gjithse si paracesim situatë nuk e kemi një luksin, nuk e kemi luksin, nuk e kemi parasysh që mos ta... Nuk e kemi luksin ne, përkët se këtë debate i kanë bërë në Itali, këto po përsëriten. Këto debate, profesori mundet më ndërhy, këto debate të njëjta që voj bënë Sibeli, janë bënë Itali para 3-4 jave. Edhe fatura që e kanë pagu italian ka qenë shumë e madhe, sepse ata duhen, është ajo ideja që vlera tona, mënyra jonë, kultura jonë, jo kështu, jo më but, jo më ande, jo këne, sot ku është Italia sot, Lombardia, fuqishme, ku është sot. Ne nuk kemi nevoj me shpi ku i në nëzet, unë e plotësish po pajtojme që ka po thotë Sibeli, sigur tishtë një qëtojtë normale, po e kemi shembulin para 4 jave të njëjta diskutime janë bo në televizionet italiane, të njëjta diskutime janë bo. Ku janë sot të njëjtë tjerës? Ne kemi të bëjmë me diskutimet, të bëjmë. E kuptoni të një kuptoni të bëjmë. Nuk e kemi lukë, se e vetë. Shtiti italiana nuk e ka marrë seriosisht të qështë. Do të ndërprej, për shkak se në studio, edhe mund të amenazhoj një aspekt. Ama në shumë shumë problem. Mas një dilema. Po shtiti duhet të jetë gabit në mënyrën se si duhet qasë faktikisht kësajtë. E qartë, në Skype është pak ma zorë mu menazhu kur flasin 2-3 veta për njëherë duke ju përgzu për disiplinën deri më tani. Do t'i paralajmëroj një blok të shkurt të reklamave, do t'kthehemi edhe me nga një pytje në fund, studia e kisha menazhu pak ma letë, si do qoftë thash, reklama kthehemi në pytje të fundit në atë që është emision nga distanca funksionale dhe virtuale. Dëshironi të pini qumësht, por nuk ju përshtatet gjithmonë. Provoni qumështin e ri, Alpskom Leko La Cote Ndan. Qumësht pa laktoz, i cili tretet më leht dhe ju bënd të ndjeni më mirë. Qumështin e ri, Alpskom Leko La Cote Ndan, tani mund të gjeni në dy variante, me 3.5 dhe 1.5% yndyrë qumështi, nga Ljubljanske Mlekarne. Dash të pi, për këtë kushtet shumë të mira i ki. Duke filluar nga 3.77% norme efektive të interesit. Vizitoni degën më të afërt ose aplikoni online. Për këtë, ne jemi gjithmonë këtu. Jemi këtu në studio, po vazhdojmë të mbajmë lidhje live me tre mysafirët në emision sonte, po vazhdojmë live të marim sinjal edhe nga mbledhja e Këshillit të Sigurisë të Kosovës, e cila pas përfundimit u është thënë medjave që do të ketë deklarim të presidentit, dhe në momentin që do të kemi atë do të kthehemi live edhe atje. Nëse po flasim për qëndrimin në telefon dhe në Facebook, profesor, sa humbim nga komunikimi duke pas parasysh që dhe ashtu jemi duke përdor vazhdimisht, po e shohim që edhe emisione live mund të bëhen, nikosisht sa është rrezik që të marrim informatat gabushme edhe më pas të shkaktojmë rritjet frikës, për mos e përdor termin panik që Albatrosis po e dënë hiqë. Më s'kam shqiptar të pare, me pas panik dhe ishë. Lejat, fillimisht, sepse disa herë të funit kërë kemi vizitu me andë emision, me asë të ka shku bashkë mirë. Po, ta që jetë e mënyrën e sesi me ardhë në emision të ndimë dhe kusë jam në Kosovë, apo kur kam punë, kështë mundë nga Skype-i. Improvizimin e ka imponu situata.
Po, tani situatën po në dhe tjetër, se jo. Që, po, Sara, po, ajo që pyeti, unë jam adhurusi madhe i asaj që se cili person mund të interpretoj realitetin e vetë në mënyrë të caktuar që t'ja bëjmë mirë vetes. Edhe që t'ja bëjmë mirë vetes, t'ja bëjmë që bëjmë mirë vetes. Pra, edhe Facebooku, edhe interneti, edhe telefonat, edhe Viber, edhe WhatsApp, edhe gjithë shka tjetër, mund vendose në funksion të lehtësimit, të vendose si një komunikimi, të afërt me njerëzit e afërt, të më shoqërinë, kur je në shtëpi, mund të flasësh edhe 10 minuta, gjysmore me njerëzit që si ke parë, moti, edhe me bisedu, edhe me kujtu kod vjetra, edhe me planifikuar gjëra të reja, kur të kaloj pandemia, e kështu me radhë. Kjo është edhe në fund për realitetin, edhe për të informuar për realitetin. Kështu që në këtë pikpamje besoj shumë tek aftësia njerëzore për të përshtatur, sepse përshtatja është inteligjencë. Edhe në këtë pikpamje besoj që populli i Kosovës në përgjithësi, pavarësisht atyre gjërave që tham pa dashme i ranë qafë shumë, do më thëmë për kulturës që në të sërë aktuali me të tjera, që gjithës si duhet me në përgjithësisht, ka një aftësi përshtatëse shumë fuqishme. Dhe mendoj që mund tjetë një përshtatje që e quëm në psikoterapi, përshtatje kreative. Në këtikërisht për kjo besaj që është ajo gjë që duhet, për dorimin internetit, i Facebookut, për informacionat e duhura nga burimet të cilët janë zyrtare, nga qeveri, nga organizata botërore shëndetësisë, apo nga organizata cilët janë të minjoja për informacionat, të minjora për informacionat sakta, apo që merën me studime, apo me meta-analiza, e kështu me radhë, dhe sigurisht edhe dëgjimi njerëzve të cilët kanë qafton në raport në këtë çështje apo në përgjithësi për situatën. Dhe nga ana tjetër, shfrytëzimi i kohës tjetër për të komunikuar me njerëzit dhe për të shfrytëzuar pikërisht këtë kohë që njeriu të reflektojë për atë që ka kaluar, sepse është një kohë dinamike për gjithë dhe shfrytëzimi në rrjetet sociale dhe gjithë elementeve të tjera në funksion të kalimit sa më të mirë të kohës, domethënë edhe për të lehtësuar sigurisht këto ankse, këto frika, edhe atë lloj paniku për cilën folëm më herët. Dëshoj, unë jam për maskën më drastike në kuptimin social, sepse domethënë nëse në Itali në të tre ditët e fundit kanë vdekur 1000 njerëz, kanë janë vlen ta marrim shumë seriozisht këtë çështje nga pamja e shëndetit publik. Unë e di që institucionet e Kosovës nuk është se i ka zënë bash gjumë kjo situatë, sepse ka pas mbledhje grupe krizash ministria shëndetësisë edhe më herët, por me gjithë një situatë të tuar, përveç se është ndikuar nga fakti që Europa e ka marrë shumë lehtë këtë punë, edhe sot e kësaj dite, do të them, Anglia ka problemet e veta në këtë drejtim, dhe para një javë në Champions League, edhe në Paris atje, do të them, Paris Saint-Germain festonte me fitoren në Dortmundit, do të them, në situatë ku ikin, do të them, disi mijëra njerëz në ditë brenda një dite, sigurisht ishte një lloj mendërisie edhe në Europianë, që shehë pasaj më ndikuan këtë gjë, është e kuptueshme. Duke parë edhe ata, duke thënë që s'ka rrezik sepse ja studentët të mëdha nuk po marrin seriozisht, por nga ana tjetër tani nuk e kemi luksin që të ndodhi si Itali që ka vdekur 1000 sipas statistikave një vit ose edhe 1000 veta për 3 ditët e fundit. Vetëm sot është një fitim të emergjencave civile italiane, duke ndjekur në vazhdimësi këtë situatë edhe për drejt, ne duhet ta të kurba jonë të jetë para mëskejtë vdekje, por që nga shpëndarja të jetë më e vogël. Mendoj në këtë drejtjem, dhe në mund të ndimojmë qeverisë, masave të taj, duke qenë të vetë disiplinuar, dhe sigurisht duke ja bërë, që si pasha dhe herë, duke interpretuar një realitet në dëmërë të butë, para gjimë të dhaja, të dhe disiplinuar, dhe duke rritur komunikimin dhe duke shijuar gjërat e përditshme edhe brenda shtëpisë. Faleminderit. Sibel, nëse e komentojmë një pamje të cilin e kemi parë në vendet të ndryshme edhe ka pasë edhe krahasime, gati që ka qeni pashmangshëm krahasimi, është që kur janë shpallë masat emergjente, në Holland ka pas rrath të gjatë të njerëzve të cilë kanë shku me i përforcu rezervat e kanabisit, se ju duhet mu bo gips për me kalu situatën. Në Amerikë ka pas rrath të mëdha të njerëzve të cilë kanë prit me ble armë në qytetarëve të Republikës e Kosovës me mesazhin edhe institucional, edhe njerëzor, morale kombëtare demokratikë, duke i falendëruar për përgjegjësi që po tregojnë, përgjegjësi qytetare edhe institucionale në këtë kohë një rrethane të papërjetuar ndonjëherë as në Kosovë, as në rajon,
as në Evropë, por as kund në botë. Kosova nuk është vend i izoluar, është e përfshirë nga koronavirusi 19, që paraqet shqetësim për gjithë botën, gjithë njerëzimin, paraqet shqetësim edhe për Kosovën pas paraqitjes së rasteve të ditëve të fundit. Deri më tani, siç edhe dini, janë të paraqitura 19 raste. Dëshoj të shpreh falënderimin në përulësi për gjithë mjekët, infermierët, gjithë personelin shëndetësor për punën e pakursyer të jashtëzakonshme dhe si heroj që po bëjnë kudo, në çdo hapësirë të territorit të Republikës së Kosovës. Falenderoj policinë e Kosovës, falenderoj ushtarët e FSK-s dhe gjithë njerëzit e angazhuar drejt për drejt në përballimin e kësaj situate dhe mundësitë e ecjes më të sigurt përpara. Për të gjithë ne, mbi të gjitha është shëndeti. Tani ne ballafaqohemi me një të keqe që mund ta tejkalojmë vetëm bashkarisht, duke u angazhuar të gjithë në përgjegjësitë e veta, qoftë private, individuale, familjare, në lagjen e vet, në qytetin e vet, por dhe si institucionin të nivelit qendror dhe ato lokale. Dëshiroj të shpreh vlerësimin tim maksimal për të gjithë bartësit e institucioneve që janë angazhuar me tërë energjinë e tyre që të përballojnë këtë situatë. Por realiteti është ky që është. Është një realitet i hidhur, pa dashur që të nxis panik, por të thras për kujdes, për vëmendje, për vigjilencë dhe natyrisht për përgjegjësi që të kujdesemi për njëri tjetrin, ta ndihmojmë njëri tjetrin, ta ruajmë njëri tjetrin me masat e këshillat që kanë dhënë institucionet për kacën dhe çanti Instituti Kombëtar i Shëndetësisë. Të nderuar qytetarë të Republikës së Kosovës, jemi në rrethanë të papërjetuar më parë dhe si shtet natyrisht duhet të marrim përgjegjësitë që na takojnë kushtetuese dhe ligjore. Do ishte papërgjegjësi e madhe ignorimi i realitetit të hidhur dhe mos marrja gjitha masave që kemi si shtet dhe si shoqëri për preventimin e një situate dhe më të rënduar për qytetarin dhe gjithë shoqërinë kosovare. Ne ballafaqohemi jo me një grip sezonal, por me një virus të rrezikshëm dhe vdekjeprurës. Prandaj duhet të mobilizohemi të gjithë, të mobilizohemi me tër angazhimet dhe tër potencialet që i kemi. Duke respektuar dhe kushtetutën e vendit, duke respektuar dhe ligjet, po dhe përgjegjësinë morale dhe njerëzore, unë sonte kam thirrur për takim në një konsul dhe bashk bisedim Këshillin e Sigurisë Kombëtare të Republikës së Kosovës, apo i kum drejtuar kryeministrit të qeverisë së Kosovës zotit Kurti që ta thret në bazë të autorizimeve dhe kompetencave të tij Këshillin e Sigurisë Kombëtare. Pas kërkesës sime, kryeministri ka ftuar Këshillin e Sigurisë Kombëtare, jemi takuar, kemi biseduar, ka qenë një bisedë shumë korrekte, e përgjithshme, konstruktive dhe natyrisht e nevojës e përballimit të kësaj situate, por edhe e marrjes së masave që të mos kemi përsëritje të fenomenit dhe rasteve të tilla. Pas konsultave
që zhvillova edhe me kryeministin, por edhe me Këshillin e Sigurisë Kombëtare, për çka dëshiroj të falenderoj të gjithë ata njerëz për kontributin e tyre të jashtëzakonshëm. Dëshiroj të potencoj që të mos eskalohet situata me tutje, që të ndodhin të i kalimi i kësoj gjendje jo të lehtë të rënd, kërkohet nga ne gjitha institucionet në kodrë kësoj edhe nga unë si president, nga parlamenti, nga qeveria, autoritetet lokale, të gjithë të jemi në kryet e përgjësive tona kushtetuse edhe ligjore. Prandaj, atë që teksoj sante, nuk kam menduar kur që në përgjësit e mija kushtetuse ligjore apo edhe politike, do të mund të vi kjo ky moment që të deklaroj këtë që sante jemi të detyruar të deklarojmë, por dhe të propozojmë e në të një të nko duke respektu kushtetutën e vendit në mbështetjet e nenit 84.22 dhe nenit 131 paragrafi 1.3 paragrafi 4 dhe paragrafi 7 të Kushtetutës së Republikës së Kosovës, neni 11 dhe neni 16.2 dhe ligji numër 06/123, do t'i propozoj Kuvendit të Republikës së Kosovës dekretin për gjendjen e jashtëzakonshme në Kosovë. Gjendja jashtëzakonshme në Kosovë përfshin edhe mobilizimin e tërësishëm dhe maksimal të forcës sigurisë e Kosovës në gjithë territorin e Republikës së Kosovës. Ky dekret po ndodhë për shkak të fatkeqësisë natyrore për hapjes e koronavirusit COVID-19. Për risi tjera, cila do të përcjelin përgjësit, por edhe masat, me këtë dekret do të informohen qytetarët e vendit gjatë ditës së nesërme, kur edhe do të procedohet Kuvendit të Republikës së Kosovës për aprovim ose jo. Ju faleminderit shumë dhe do t'ju lutem shumë për mirëkuptimin që jam i detyruar dhe të kumtoj këtë lajm në këto rrethana të rënda për qytetarët e Kosovës, të rajonit dhe të gjithë botës, por kështu kanë vepruar të gjitha shtetet serioze dhe të përgjeshme. E dhe theksohet njëherë mbi çdo interes politik, institucional, apo tjetër, është shëndeti dhe vetëm shëndeti i qytetarëve. Do të jemi në shërbim të vazhdueshëm. Faleminderit shumë. Ndoqëm live prononcimin e presidentit të Kosovës Hashim Thaçi, i cili tha se do t'i propozoj kuvendit shpalljen e gjendjes jashtëzakonshme në Kosovë. Do të tentoj që nga tre mysafirët me cilë zhvilluam bashkëbisedim, nga një minut reagimi ju i parë në atë që është reagimi më serioz institucional edhe masa më drastike, deri më tani po filloj me ty Albatros. Unë mendoj që institucionet tona janë vonu me këtë vendim, por me zatë të gjë e mirë që kanë. Këtë po e them bazu në prishtësin që ne e kemi si popull, si sistem, si institucionet, si gjitha, po edhe me këtë farë kulturën, këtë sjellën allegro që e këna tribu, këtë tribu këtë ditë. Kjo besoj që si vendim ma tepër, sepse të bëmi rale, situata në Kosovë akoma nuk ka eskalu, por ky vendim është parandalus, që njerëzit ta kuptojnë, se nëse shteti e shpallë gjendjen e jashtëzakonshme, nuk ka ku shkon më larg, do më thonë shteti e parashet që do të mbështetet për muri. Nëse edhe qytetarët e Kosovës edhe këto nuk e kuptojnë si shprehen më serioze të tërheqjes vërejtjes, atëherë Zoti le ta ndihmojë të gjithë neve. Prej sotit edhe me sipas kushtetutës edhe sipas mendjes shnosh, të gjithë ne duhet me konsideru veten të mobilizum përballë këtij kërcënimi. Domethënë ne së gjithë jemi në shërbim kësaj gjendje të jashtëzakonshme. Kjo është një luftë ndryshe, në këtë luftë nuk tregohet
trimëria duke dalë ball për ball me armikun. Në këtë luftë tregohet trimëria duke qenë i zgjuar dinak dhe duke u mshehur pi armikut. Okej. Kto do të kuptohet. Duhet të mshehemi pi armikut nëse dëshirojmë të fitojmë. Kemi hyrë në... Jo, nuk kemi hyrë. Duhet votohet nesër në kuvend gjendja e jashtëzakonshme, Sibel. Reagimi yt. Duke pas parasysh, si do mos ditën e sotme, se si qytetarët e vërshuan në dërmi edhe kontaktin e tyre kështu kaq fizikisht shumë afër, atëherë me që nuk i marrën parasysh qytetarët edhe thirrjet kështu sistematike të përfaqësuesve të qeverisë për të qëndruar në shtëpi, atëherë mendoj që ndoshta një thirrje apo një shpallje e jashtëzakonshme thjesht do të ndikonte në rritjen edhe të seriozitetit të çështjes. E njëjta pyetje, profesor. Po, mendoj që do të thënë unë fola më shumë masë më drastike, besoj që gjendja e zakonshme në këtë rast tregon për një, do të thënë, një situatë të pritshme nga qeveria për që agravimin e situatës dhe për të dalë pikërisht përpara dhe për ta bërë situatën më shënd, por edhe po ashtu duke kufizuar ndoshta liritë të drejtës të individëve në këtë rast me këtë masë drastike dhe besoj që kjo do të bëjë gjendjen si kurba e më keqshme në Kosovë të jetë më ulët dhe nuk mund të bëj gjë tjetër përveç se të bëj thirrje popullatës dhe secilit që individi i qytetarëve të Kosovës dhe jashtë saj që jeton jashtë Kosovës që të bashkohet kësaj, domethënë të respektojë gjendjen e jashtëzakonshme të seminatuar nesër në Parlamentin e Kosovës dhe të ndihmojë qeverisë në menaxhimin e situatës sa më parë. Është koha për kujdesje, jo për shkëndijë. Është koha për kujdesje, jo për frikë. Është koha që të jemi të bashkuar dhe jo të merë me qështjet e në tërës politike. E fëllime për të të marë qeverisë apo të tjere që janë në vijet e partë në vijet në disavrë, o ato duhet bërë në takt dhe në mënyrë në duhur, në mënyrë që të mos të sigurisht për këtë kontributi jasime të atyre që janë përfshirë dhe sigurisht që të tjene të mjenë publike dhe të mjenë nësësitit individ në rëvullinë në Kosovës. Ajo që gjendja e jashtëzakonshme të merrmi vesh, duhet votohet nesër në kuvend, po përgjithsisht parashërsh që të minimalizohen lëvizjet, kur them lëvizje minimale, nënkuptohet shërbimet esenciale, ambulanca, policia, ushtria, zjarfiksit, nënkuptohet që veprimtarit jo esenciale duhet të ndërpritën, kur po them veprimtarit, mendoj edhe ato biznisore, edhe ato shoqërore, dhe qeveria merr vendime nëse duhet edhe duke implementu forcën pra, kur u tha që do të vendoset FSK-ja në rrugë, pak a shumë kjo ishte ideja të cilën presidenti e prezantoi, do të kemi ushtri në rrugë në mënyrë që të sigurohemi që atë për cilën qeveria merr vendim, atëherë do të jetë FSK-ja dhe policia të cilë do të garantojnë që ky vendim i qeverisë do të respektohet, kuptohet që në Kosovë ka teknikalitete, ka KFOR, ka ligje edhe kushtetutë të cilat do të qartësohen deri nesër kur të votohet gjendja e jashtëzakonshme në kuvend, por dua ta përfundojmë atë që tha Albatrosi që kjo është vërejtja më serioze që na jepet neve si qytetarë të Kosovës dhe fillimisht si vërejtje duhet të kuptojmë dhe jo ti shkelim ose të mos i respektojmë rekomandimet e qeverisë. Duke falenderuar të tre mysafirët të cilët duke mbajt distancë funksionale por asesi jo sociale ishin sonde me mua, Albatros Rejxaj, Dashamir Përzullin dhe Sibel Halimin, ekipin teknik i cili mundësoj realizimin edhe mbajtin e 5 lidhjeve live sonde, këtu të ta qlajmëroj klikun për sonde në shemi nesër, miru papëshim. Falem dhe e shtë dhe njerë.